Përshëndetje nxënës të dashur. Sot, në lëndën e matematikës, njësinë mësimore, zbritja e numrave katërshifror, do ta mësoni me mua mësuesën Njomza Sulejmani. Besoj që keni hapur librat faqe 50. Fillojmë me detyrën e parë, ku duhet të gjejmë ndryshimin e numrave 6784 dhe 3563. Kemi agimin i cili njësoj në këtë formë. 6784 minus 3000, pra a i fillimisht i alargoj mishet. Dhe ndryshimi është 3784. Më pas, këti ndryshimi i alargoj edhe qindshet. Minus 500 dhe ndryshimi është 3284. Më pas, ja largoj 10-shet, që janë 60, që bëjnë 3224. Në fund, ja largoj 1-shet, dhe bëjnë 3221. Ndërsa Njomza njësoj në këtë formë. 6784 minus 3, fillimisht ja largoj 1-shet. Dhe ndryshimi është 6781. Më pas, ja largoj 10-shet, që bëjnë 6721. Tani, këti ndryshimi, pra 6721 minus 500, bëjnë 6221. Dhe krejt në fond, ja largoj mishet, që është ndryshimi 3221. Pra, izbritshmi është 6784, ndërsa zbritësi 3563 dhe ndryshimi 3221. Kalojmë në detyrën e radhës, ku duhet të gjejmë ndryshimin e numrave. Fillimisht duhet të zbresim 1-shet, 10-shet, më pas 100-shet dhe 1000-shet. Fillojmë. 8 minus 5, 3. 5 minus 8 nuk mundemi. E marim një nga shoku para. Bëhen 15 minus 8. Bëhen 7. Tani, aty kanë betë 2. E marim përsëri një nga shoku para dhe bëhen 12. 12 minus 3, 9. Dhe në fund kemi mishet, 2 minus 2 bëjnë 0. Me të njëjtën mënyrë, duke zbritur 1-shet, 10-shet, 100-shet dhe mishet, vazhdojmë edhe në shembujt e tjerë. 8534 minus 3524, ndryshimi është 5010. 4118 minus 1748 bëjnë 2370. 5348 minus 3245 bëjnë 2103. Vazhdojmë njëjtë edhe me shembullin e fundit. 4 minus 1, 3. 11 minus 8, 3. 10 minus 7, 3. 7 minus 4, 3. Kalojmë në detyrën tjetër. Vazhdojmë me detyrën e radhës, ku mund të njësojmë edhe në këtë mënyrë. Duke ja larguar fillimisht mishet. Pra, 4743 minus 2000 bëjnë 2743. Tani, këti ndryshimi i alargojmë 100-shet. Pra, minus 400, ndryshimi është 2343. Përsëri, vazhdojmë me ndryshimin e fundit. Pra, 2343 minus 70 bëjnë 2273.
dhe krejt në fond, ja largojmë njëshet e mbetura, që bëjnë 2269. Pra, 4743 minus 2474 bëjnë 2269. Me të njëjtën mënyrë, vazhdojmë edhe me shembujt e tjerë, dhe më pas, ndryshimin e shkruajmë në rubrikat e caktuara. 7547 minus 5341 bëjnë 2206. 5477 minus 3514 bëjnë 1963. 6536 minus 2318 bëjnë 4218. 8132 minus 6365 bëjnë 1767. Dhe krejt në fund, zbritshmi është 7991 dhe zbritësi 3487, ndryshimin e kemi 4504. Kalojmë e detyrat tjera. 4347 minus 1845 bëjnë 2502. 6314 minus 3546 bëjnë 2768. 3461 minus 1515 bëjnë 1946. 8777 minus 6533 bëjnë 2244. Të dashur nxënës, ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Ne do të takohemi sërish në njësinë e radhës. Miropafshim.